Aldiron Sheu, i cili 3 ditë më parë theu pos blokun e policisë dhe shkaktoi aksidentin me 5 të plagosur, mes tyre një efektiv policie, është lënë në burg nga gjykata e Elbasanit. Prokurori Ridvan Sukaj ka kërkuar caktimin e masës arrest me burg, të njëjtën masë ka lënë në fuqi dhe gjykatë si Tomor Kulloli. Ndaj Aldiron Sheu të rëndon akuza për tentativë vrasje të efektivit të policisë, shkelje e rregullave të çarkullimit rrugor me pasojë plagosjen e 5 personave dhe mosbindje ndaj urdhrit të policisë. Sheu aksidentoi rënd efektivin e policisë Elbasanit Eugen Abdyrezaku, i cili së bashku me kolegët e tij kishin ngritur një post blok për ndalimin e Aldiron Sheu. Në makinën e tij u gjetën 4 targa shqiptare, një targë greke dhe një fenelin policie me kordon. I vetë cilësuar si shumakëri i Gjirokastrës, Sheu ishte vënë në ndjekje policore nga një patrull rrugore e komisariatit të Devollit. Pasi në fshatin Cangojnë, kjo patrulli ka bërë shenjë të ndaloj për shkak të shpejtësisë së madhe të lëvizjes së automjetit. Por Aldiron Sheu ka vijuar rrugën në drejtim të Korçës, ai është ndalur vetëm në Elbasan, ku 100 metra pasi kishte çarë pos bllokun e policisë rrugore, automjeti që ai drejtonte është përplasur me makinë të rastit në rrugë dhe përpasoi është përmbysur. Burime për Report Televizion nga grupi i hetimit thanë se ka shumë dyshime se Aldiron Sheu ka qenë në zonën e Devollit për të transportuar lëndë narkotike me qëllim trafikimin e saj në Greqi. Policia ka ngritur dyshime të forta se ai mund të ketë pasur dhe armë me vete, por duhet ta ketë hedhur gjatë rrugës në ndjekje sipër nga policia.